Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, qoftë lavduar Jezu Krishti. Po lutim së bashku me ju lutjen e mëngjesit. Sot është hënë java 19 gjatë vitit liturgjik. Sot një herë kisha katolike përkujton Shën Dominikin Meshtar. O hy më eja në ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qënë në filim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Drejtuesin dritur atë dhe urci, i bëjmë derim nga dënjemit të ti të shquar, a i dëshmitar i gëzueshëm, pambarim mbërtron dëryje. A i shteprijës, i ndritur dhe mësues, duke dhe në prova jetë të shenjtëruar, gjithë një u përpoq t'i pëlqej Zotit me zemër të pastër. Tash ne të gjithë me shpirt ati t'i lypim, me përkushtim të shlyej fajet tona, me lutje të veta të na prinë ndër të lartat kulme të qellit. Lavdi e pushteti i qoftë vetëm Zotit, për jetë nderimi e në lartësi lumnia, që me drejtësi sundon me ligje të veta, mbar ruzullimin. Amen. Antifona e parë. Lumaj që banon në shtëpinë e Zotit. Psalmi 84. Dëshira për tempullin e Zotit. Nuk e kemi këtu qytetin e përhershëm, por kërkojmë atë të ardhshmin. Nga letra e Hebrejve 13:14. Sa të dashura janë banesat e tua, o Zot i Jeruzalemit, shpirti im shkrihet e meket për pallatet e Zotit. Zemra ime, trupi im, i brohoritin hyjit të gjallë. Edhe trëmcaku e gjen bunin e vet, edhe turtulli qerdhen e vet, ku i vëzdoqt e vet, e ulterit e tu, o Zot, ti ushtrive, mbreti im e hyji im. Luma ta që banojnë në shtëpin tënde, do të të lavdërojnë për amshim, lum aj që në ty gjen forcen dhe vendos për shtektim të shenjt. Kur kalojnë në përluginën në that, e shndrojnë në bërim uji të gjallë, sepse shiu i mëngjesit e vesh me bekime. Shtektojnë e shtektojnë gjithë një e më të kërthëndest, ndërsa të shohin hyjin e hynive në Sion. O Zot, hyj ushtrive, do gjo uratën time, më vështro o hyj Jakobit, shiko o hyj mbrojtësi ynë, shikoje fytyrën e të shëguruarit tënd. Vërtet, më e mirë është një ditë në shtëpinë tënde, se të tjera me mira, para pëlqej të qëndroj të pragu i shtëpisë së hyjitim, më tepër se të banoj në tendat e mëkatarve. Sepse djeli e shqyt është Zoti hyj, a i dhuron hirin e nderin, Zoti nuk ka umohon të mirat, atyre që jetojnë të pafajshëm. O Zot, Sabaot, lum njeriu që shpreson në ty. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qënë në filim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lum aj që banon në shtëpin tënde, o Zot. Antifona e dytë. E janë të ngjitemi në malin e Zotit. Kënga nga Isaia profet kapitulli 2, rreshta 2 deri në 5. Qyteti i ri i hyjit, qendra mbar njerëzimit. Të gjitha kombet do të vinë dhe do të mbërmbysen para teje. Nga zbulesa 15:4. Do të ndodhë në kohën e ardhshme mali i shtëpisë së Zotit. Do të vendoset mbi majën e maleve. E do të ngallit për mbi kreshta. Dhe të gjithë popuj do të ngarendin të kaj. Të kaj do të shkojnë shumë popuj e do thonë, e janë i të ngjitemi në malin e Zotit. Në shtëpin e hyjit të Jakobit. Që të na mësoj udhët e tia. E të ecim shtigjeve të tia. Sepse nga Sioni do të dalë ligji. Dhe nga Jeruzalemi fjala e Zotit. Ai do të jetë gjykatësi i popujve. Dhe do t'i gjykoj fiset e shumta. Shpatat e veta do t'i kthejnë në plor. E heshtat
në draprin. Një popull nuk do të ngritet shpatën kundër një populli tjetër. Dhe më zdo të ushtrohen për luft. Eja u shtëpia Jakobit. Të ecim në dritën e Zotit. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qënë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. E janë të ngjitemi në malin e Zotit. Antifona 3. Këndoni Zotit dhe bekojeni emrin e tij. Psalmi 96. Zoti mbret dhe gjykatës e gjithësisë. Këndoni Zotit një këngë të re. Mbartoka, le ti këndoj Zotit. Këndoni Zotit, bekojeni emrin e tij. Shpalleni si një ditë për ditë shpëtimin e tij. Kumtojeni ndër pagan lavdin e tij. Mbar popujt mrekullitë e tij. Sepse i madh është Zoti, tejti denjë për t'u lavdëruar. Më i përfrigueshëm se të gjitha hynit. Një, asgjë janë të gjithë zotat e paganëve. Kurse Zoti ka krijuar qiellin, para ti është shkëlqimi e lavdia. Në shenjtërorin e ti, pushteti e bukuria. Jepni Zotit familjet e popujve. Jepni Zotit nder e fuqi. Jepjani Zotit nderin e emrit të ti. Kushtoni dhurata e hyni në palatet e ti. Adhuroni Zotin në stoli të shenjt. Dridhu o ruzull para fytyrës së ti. Shpallni ndër pagan, mbret është Zoti. Ai e mban botën që të mos shkatrohet. I gjykon popujt me drejtësi. Galdo qiell, gëzo tokë. Le të buqas deti me çka në të. Le të gëzoj fusha me që gjendet në të. Le të gërthasin me are lëndet e pyjeve, para fytyrës e Zotit, sepse ai po vjen, sepse po vjen për të gjykuar tokën. Do të gjykoj botën me drejtësi, do t'i gjykoj popujt me të vërtetën e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qënë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Këndoni Zotit dhe bekojeni emrin e tij. Leximi i shkurtër nga letra krahasoe e Brenjeve, kapitulli 13, rreshtat 7-9a. Mos i harroni e prorët tuajt, të cilët e shpallën fjalën e hyjit. Vëreni mbarimin e jetës të tyre, e ndiqni fenë tyre. Jezu Krishti është i njëjtë dje sot dhe do të jetë përamshim. Mos lejoni të gënjejeni me mësime të ndryshme të huaja. Përgjigje e shkurtër. I vure si roje që të kujdesen për kishën tënde. I vure si roje që të kujdesen për kishën tënde. Natë e ditë e shpallin emrin tënd. Që të kujdesen për kishën tënde. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. I vure si roje që të kujdesen për kishën tënde. Kënga ungjillore e Benediktus. Antifona. Nuk jeni ju që do të flisni, por në ju do të flasë shpirti i Atit. Kënga Zakaris sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, rreshta 68-79. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyj i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikur se e premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtojë prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij të shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të qliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi, para ti për çdo ditë të jetës son. E ti, o gjerosh, do të quesh profet i të tejt lartit.
sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët, për ta vënë në dieni popullin e tij. Se hyi do ta shëlboj, duke ia falur mëkatet e tija. Në sajet të zemrës së dashur të hyjë ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qieli djelin, për të shndritur ata që gjendë në rësir dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa tan në udhën e paqës. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qënë në filim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Nuk jeni ju që do të flisni, por në ju do të flasë shpirti i Atit. Lutjet e besimtarve. Krishtit bariu të mirë, që edhe jetën për delet e veta, t'i alertsojmë plot me shpresë lutjen tonë. Udhëheqe, o Zot, popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. O Krisht, ti që në Shën Dominikun edhe një shembëllesë të gjallë të dashurisë sate të mëshirshme, bëj që në atë që na udhëheqin ta provojmë mbëlsinë e dashurisë sate. Udhëheqe, o Zot, popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. Ti, që në zëvendësit e tu e vazhdon misionin tënd si mësues dhe bari, na udhëheq gjithmonë në mbështuesit e tu. Udhëheqe, o Zot, popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. Ti, që barin të shenjt të vërë në shërbim të popullit tënd, u bërë mjek i shpirtrave dhe i trupave, bëj që mos na mungoj kur prania jote, nëpërmjet mbështuesve të shenjt dhe shenjtrues. Udhëheqe, o Zot, popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. Ti që besimtarët i nxite me urtin dhe dashurinë e shenjtërve të tu, bëj që predikuesit e ungjillit të na ndihmojnë të të njohim dhe të duam sikur se dëshiron ti. Udhëheqe, o Zot, popullin tënd në kullotat e jetës së pasosur. Aty në qenë në qelu shenjtrofte mryt, artë mbretria jote u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Drejtoje dhe mbroje kishën tënde, o Zot, sipas mësimeve të Shën Dominikut, ai për ne ndërmjetësoft me lutje të përshpirtshme, pasi që predikatari shquar i së vërtetës sate, në për Zotin tonë Jezu Krishtin, birin tëndë, që me ty jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shejt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyin. Të dashur dëgjues të Radio Marisë Kosovës, lutëm së bashku me ju lutjen e mëngjesit e hënë java 19 gjatë vitit liturgjik C, njëheri sot kisha katolike përkujton edhe Shën Dominikun meshtar. Juftoj të vazhdoni të shoqërojni me programet tona Një Zë i Krishtër në shtëpinë tënde. Qof lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.